I'm Somen Debnath. You are from India? I'm from India, and it is one village. It is near to Sundarban. Sundarban is a natural forest in Bengal, and it is a tiger reserve. There's my village name is Basanti, and it is near to Kolkata. Quhem Somen Debnath dhe vin nga fshati Basanti, i cili ndodhet në Sundarban, perëndim të Bengalit në Indi. Vendi im është shumë larë nga Macedonia dhe mua më janë dashur të kaloj për afërsisht 70.000 km me bicikletën time që të arrij deri këtu. Gjatë udhëtimit tim kam kaluar shumë vende të Azis, duke filluar nga India, Nepali, Pakistani, Afganistani e shumë vende tjera, duke kaluar më pas në Bullgari dhe tani jam duke qëndruar në Maqedoni. Kam vizituar shumë qytete, jam njoftuar prej sa afërmi me qytetarë të ndryshëm, kultura të ndryshme dhe kjo pikërisht e bën udhëtimin tim të suksesshëm dhe mjaft interesant. Është udhëtimi im personal dhe udhëtim të cilin unë e realizoj vetëm. Kur kaloj 70 apo 80 kilometra, jam totalisht vetëm dhe mund të takoj një apo dy persona. Por aty ka çdo herë ndonjë njeri shok dhe kjo është mundësia ime e madhe dhe rasti im që të shëtis botën, sepse veçëllimi i udhëtimit është të jem sa më afër njerëzve të kuptoj ata, të fitoj njohuri nga ata. Ky është misioni im të realizoj fushatën time në gjithë botën. Një seminar i kulturës indiane, pasi që për mua, si indian është krenari të shpërndaj kulturën time në për të gjitha këto vende. Mbaj me vete dokumentacion ku janë të shkruara vizitat e mia që kam bërë të gjithë shkollave, kolegjeve, universiteteve, në të cilat takoj të rinj që kanë fuqi dhe në këtë mënyrë dua që të përfitoj për tyre dhe fuqinë e tyre të shpërndaj në për gjithë botën për qëllime bëmirëse. Pra misioni im është të përfshijë në programin tim grup moshën e re. Ideja ishte imja, dhe kjo është bicikleta ime e katërt të cilën jeni duke e parë. Të parën ja dhash një personit shumë të varfër në Indi, të dytën gjithashtu e lash në Indi, të tretën në Bullgari pasi një grup alpinistësh më dhuruan këtë bicikletë dhe të tretën do të ma dërgojnë në shtëpi. Me këtë biciklet kam kaluar afërsisht 1500 km. Të udhëtosh me biciklet është knaqësi, është mënyra më e lehtë dhe më e shpejt për të qenë sa më afër njerëzve në përvendet në të cilat unë udhëtoj. Shumë persona ndalen rrugës dhe thonë, ja ky është ai i cili udhëton nga India me biciklet. Unë mendoj se kjo mënyrë e udhëtimit është më e mira. Unë nuk kam donator, por vetëm disa organizata bëmirëse të cilët më ndihmojnë. Ky është një mjet udhëtimi shumë i mirë, i sigurt, nuk është i papastër, nuk e ndot ajrin, nuk është i dëmshëm për shoqërinë dhe natyrën. Unë nuk jam vetëm, sepse gjatë gjithë kohës më shoqëron bicikleta ime i cili është shoku im, filozofi im, rrugërfyesi im dhe më jep mundësi të mirë të udhëtoj nga një vend në tjetër. Kam realizuar shumë takime me student në përshkolla, kolegje dhe universitete në vend. Kam vizituar shumë qytete në Maqedoni. Kam mësuar se këtu jetojnë komunitete të ndryshme. Kam qenë në Tetov, Gosivar. Jam takuar me qytetarët e këtyre vendeve prej sa afërmi për t'ju dhënë sqarime rreth udhëtimit tim. Kam realizuar edhe shumë vepra bëmirëse, kur kam hasur në persona të cilët punonin në arat e tyre duke i mbjellur ato. Duke punuar tokën, jam afruar dhe ju kam ndihmuar gjatë qëndrimit aty një apo dy ditë. Takohem me persona të cilët nuk njohin gjuhën time, por unë e di se afër tyre mund të jem vetëm me vepra të mira. Pasi që kur ju ofroja ndihmë, ata habiteshin dhe thonin, o, ky ka ardhur nga India dhe na ndihmon ne këtu. Ishte kënaqësi për ata kur unë ju ofroja ndihmë dhe gjithashtu, kjo është edhe kënaqësia ime, duke punuar me ata. Kam takuar shumë shqiptarë si dhe Maqedonas dhe më pëlqen mënyra e komunikimit të tyre. Unë jam shumë me fat që kam vizituar këtë vend dhe dëshiroj që shumë persona ta kenë këtë mundësi. Takon komunitetet të ndryshme, vajza dhe djemë të rinj, shqiptarë dhe Maqedonas të cilët në ndonjë lokal pinë kafe së bashku dhe shoqërohen. Posaçërisht në Tetov kisha një rast të tillë dhe unë besoj shumë në Zot e thash, faleminderit për mundësinë dhe kohën që ma dhurove mua. Maqedonia nuk është stacioni im i fundit. Prej këtu unë do të udhëtoj në përvende të tjera të Evropës, duke filluar nga Greqia, në Itali, Francë, Sloveni, Austri, Çeki dhe në vitin 2010 planifikoj të kem përfunduar udhëtimin tim në Europë. Por dua të fitoj bursë shkollore gjatë kësaj kohe dhe i lutem që të kenë mundësi me ndihmën e personaliteteve të ndryshme, organizatave, institucioneve apo kushdo qoftë
të më ndihmoj në këtë drejtim, të mbaroj studimet e mia në Europë dhe të përfundoj udhëtimin tim. Planifikoj deri në vitin 2012 të përfundoj studimet e mia dhe të vazhdoj rrugën për në Afrikë, të kaloj të gjitha shtetet deri në Australi dhe në vitin 2020 të kthehem në vendin tim. Në Maqedoni kam takuar shumë persona të mirë, shok të mirë të cilët janë bërë shumë të afërt me mua. I faleminderojm të gjithë atyre që më kanë ndihmuar gjatë gjithë këtij udhëtimi, pasi që deri tani jam i kënaqur se jam i rrethuar me njerëz të mirë. Dua t'ju them të gjithë shokëve të mi, atyre të rinjve, vlezër dhe motra, le të bëjmë së bashku një punë, vepër bëmirëse, ne kemi një ditë, 24 orë. Pra nëse mundemi 10 minuta t'i ndajmë për çfarëdo vepre bëmirëse, shoqëria jonë do të jetë më e pasur dhe më e shëndosh. Këtë punë ne mund t'i bëjmë edhe larg shtëpisë, sepse një vepër e mirë është diçka që sjell të mirën edhe vendit nga i cili vjen, shtëpisë son. Dhe mendoj se ne mund të realizojmë shumë vepra bëmirëse në mënyra të ndryshme, për të pasur një rreth sa më të edukuar, më të pasur dhe më të shëndosh. Unë jam shumë i kënaqur nga puna ime dhe dua t'ju them të gjithë të rinjve se programi të cilin unë e shpërndaj në të gjitha vendet e botës është një program i cili mëson të rinjt të largohen nga veprat e këqija. Për shembull, nëse pim një gotë verë, e pim ne atë, e jo ajo ne. Prandaj duhet të kemi kontroll ndaj të gjitha gjërave dhe veprave tona. Kjo do të jetë më e mira për të gjithë, sepse kjo është një mundësi e mirë për të kaluar vështirësitë dhe problemet e ndryshme me të cilët ballafaqohemi. Pra ju lutem, ndiqni fjalët e mia të fundit, pasi që edhe unë jam një iri, i cili vjen nga India dhe dëshiroj me të vërtetë mesazhi im të jetë i kapshëm, sepse mund të jemi të suksesshëm të gjithë vetëm nëse ju do të bëheni pjesë e kësaj. Të gjithë problemet të kalojnë në mënyra të ndryshme dhe me këto do të arrijmë sukses në të ardhmen. Ky është misioni im me të cilët mua më jepet mundësia të jemi hapur me të gjithë të rinj dhe jam shumë i lumtur për këto dhe i falemendroj të gjithë ata të cilët janë pjesë e këtij misioni. Ky është udhëtimi im i vetëm të cilën e realizoj vetë dhe mua më nevojitet patjetër ndihmë dhe bashkëpunim gjatë gjithë rrugës. Më kanë ndihmuar disa punëtorë social, disa komunitete dhe shok, por kam nevojë të madhe për ndihmën e të gjithëve dhe bashkëpunim për të realizuar turneun tim. Nëse ndokush mund të më ofrojnë ndonjë donacion, fond nga institucionet e ndryshme, do të më ndihmoj të realizoj misionin tim. Ata të cilët dëshirojnë të më ndihmojnë mua dhe veprën time e bëmirëse, i lutem të më afrojnë dhe të më ndihmojnë në çfarëdo qoftë mënyre, kështu që unë dhe vepra ime do të kemi mundësi të prekim ata. Ju faleminderit. This is my own missions and this is my own object which I make open to all of people, all of my youth brothers and sisters. So I'm happy. Thank you very much. Debnath mban me vete ditarin ku janë të shënuara vizitat e tij që ua ka bërë të gjitha shkollave, kolegjeve, universiteteve ku ka takuar të rinj dhe ka mësuar nga to. Në këtë mënyrë, ai do që njohuritë e tyre t'i shpërndajë nëpër të gjithë botën për qëllime bëmirëse.